prej studijës, qyshe dhe rem dhe me dalë me bo bajram. Unë sot erdha në Mitrovic, erdha në Kodër. Kom thirë një mysafir shumë të mirë, shumë dashtun. Një mysafir që kalën gjurë. I mora dhe dy kafet me veti. Mysafirin e kom pozicionu vetëm në pjesë të këti vendit të mrekullueshëm në Mitrovic. Urime Kurban Bajrami. Edhe në Mitrovic. Për nisim me kafe, edhe pëse zakonisht festat e Kurban Bajrami fillojnë me ëmbëlsina. Po, ëmbëlsinat nuk na mungojnë, sigurisht. Knaci e veçant, që me ne do tjetë kërky shalja, kërky. Po ku jemë, regremis? A e mirë, a u ljodhe? U ljodhe mas drejkës të pritha, shka u bot i shkove për kafe. Ja, për kafe. Urime Kurban Bajrami për nisim me kafe, kështu, kësa here. Ajmë dire shumë. Ishtë të mbëlsina dhe dhe krejti këtëm, ta është për kafe dhe të qojmë se për gjithë meqë të radio televizionit 21, të qojmë edhe diçka më shumë, edhe është knaksi që në festën e Kurban Bajramit me të pasë fëtumë në emisionin Ftoftë të nxehtë. Pak më ndryshë, dullëm prej studio, sa është Rina dhe Mitrovic dvojna Bajram. Bashë mirë. Këtë meqë për këthejemi kujtimeve ndoshta ndër vite të festës të Kurban Bajramit. Çka të ka mbetë nështë, cilë është ai kujtimi ma i bukur për e festës? Ska ma i bukur, gjithë është fëmiria, e tani Musafir Hana shkoj shumë për Bajram. Hajde shtash, jo një herë të ogja, hajde kështut, hajde dhe në krejt ata që i potan Mitrovic i vizitoj shumë. E që ta shka është mirë aty, gjithë nej në atë kohë, ishte ka një bonbon, ka një qupë qokolade, ashtu ka qenë situata. Për deri sat 100 euro, 50 euro. Në atë kohë me një qokolata, apo me një bomboniera, diçka, ashtu dishte, edhe ajo ishte një knarëci veçantë. E dyta, ambëlsinat me cilin ka mos shkojshe, dika një baklav, aty një ambëlsin tjetër. Ajo ka qenë diçka për çdo fëmijë, ashtu edhe për mu, që më bëj keni një një ndjenjë dhe qanë, po, të harrume. Unë e plus e kam edhe një sen, një pështim që hajde po sa soj shko shka shpesh dhe të dojtë Novi Pazar edhe atje një në minirë të një. Thone, ta një namazin gjami mu bo për Bajrame, baban për bakëtit ke hajde senet, mu vesh mirë bukur. A e kene pas? Se, unë e përrejt e kumë pas gjithë e pjesa kur për Bajram leshin të shatë, gjithë i leshin të krytë. Edhe erë pas e që isha natër me pa, jenë të shatë aty, su më përrejt që avë bo më nxetë mu vejë shumë të shatë të Bajramit. Mu si ka mërë vlamë aty, kështë e se mi ti pëshim. Po një halë u këtë në këtë mi. Pa gjithë, e pse këmi. Cili u konë në ushqimi ma i preferu më Bajram? Ose e në shla vazhdojnë edhe sot me u konë? Sa i përket familës ime, e di që jahnia ka qenë gjithë jahni për Bajram. Dihet që ato jënë tani edhe speca, dolma, pite. Ama jahni ka qenë se është edhe pregatita pak ma e veçanta, mishi cili pregatitet pak ma gjatë e sene. Edhe po të thomë, jahnia ka qenë në gjithë në diçka që o pritke për Bajram. Për kina po kaljojmë tash për Bajrami, që po hina pak edhe në tema tjera, s'pos po me qenë se Bajrami gjithmonë kuptohet që është ajo afrimiteti dhe dashnia mes njerëzve. Po tash pëndaljemi në dër vite. Me qenë se para shumë viteve, këngë të tua, po thamë kanë lënë gjurmë, edhe nuk harronë, edhe pse kanë kaljun do shta vite, dekada e në këngë që dëgjohen gjenerat pas gjenerate. Po pëndalim tek një moment kur Ferkiu vendosi që me ndru stilin e jetës, po e thëmë. Mënyrën e jetës. Mënyrën e jetës. A në spjegon pak qysh ndodhe ky ndrimi, do më thonë se është një ndrim begi i madhë. Ashtë. Kur të kuptojmë që kemi një super artist që pazani ti, pas kangve ti, i madhe i vogë i gjena që unë komë. Në granit, fillimisht, jeta me cilën unë e jetojshë në atë kohë, ishte pak, për mu, jo pak, po kogja, e ljotëshme. Dhe vrejta që mu e hupa kontrolën, edhe nuk isha mu në gjendje të rezonoj sene që është duhet, të punoj që është duhet, një këngëtar që është edhe vetë të regove, pritit që tjetë gjithë i freskë për punë, edhe umunojsh a une, por
Po të thamë pra, mënyra që shjetojsha, diktoj ke diçka tjetër. I vetëm i pështim ka qenë aty ku jëmë tani. Ajo ka qenë pak për mu fështirë se sa i përket islamit edhe fesune, ju më konë largë. Edhe si kultur, kuptohë që ndisha unë e krejtë qka është edhe sene, por si praktikante edhe se ja. E tani, unë paralelisht bëjsha muzikë, u falësha, tuk-tuk, jo bashkë regullisht, por erdhë momenti ku i dyti, dul albumi i fundit Lue Belin Lue, së bashku me Spotin, por une mas 2 jave, me një korik u dalë albumi, me Spot, me krejt, e une me 15 korik, janë isa me 5 vakt namaz. E shtash, vazhdoj jeta, 5 vakt namaz, por edhe mbrëmje muzikore, edhe ishte fundi 14 shkurt, ishim në pej, të një miku im në restoran, ata organizojshë kështot diçka damas, ishim 40 qifte, kështot edhe bëshim privat një ndeje, rrishim prej 8 bederi më nxez, e aty vendosa që mo nuk po shkon, kështot. Njeri cili ka jetu 24 me 7 me alkoholi me sene, ti shkon veç alkoholi për fatë keq, të li farzullumi, edhe aty thash ja. Po ndërbejmë, u edhe ku mendu që aty s'kom, pa dëshim, unë mendova që një vjetë të bëj një pushim, edhe tani vazhdojnë. E gjitha familjen u afrova aty ku, ata kam pas nevoj për mune, për ata, për muzika, hajde, shkojshim, ka 2-3 ndeti, jo bo muzika ne, jo ane, se une me program kam qenë pak edhe ma i gjerë, sepse e një gjuhën bosnjake shumë mirë, se bo kroate, apo një Jugoslavi, musafir kam qenë në për ndeti, prej Izolës, Slovenije, deri poshte Ulqini, radion vende ku nuk ka po, kom bo muzikë, edhe programi im ka qenë shpesh kënojshë edhe repertuarin e jashtë asoj që me te, ju po, edhe jashtë e NTS po, edhe jashtë Shqipës. Tani u ktheva me 95-ën, kur janë nisim me Biondinën, mas 10 viteve se albumi i per ka qenë 85-ën, me 95-ën tani mund nuk patë, ndaljes, lufta në boni që atë pauzë, për fatë mirë, shoqër zotit që nuk o zgatë shumë, po disa muje tani. A ka pas njerë që të kam paradgjyku prej kolegëve ose prej rrethit gjanë, që të kam paradgjyku ose nuk të kam besu që po e bëm për një, po e bëm prej shpirtit? Se zakonisht është vjen edhe do fjalë që thuhet po e bën për çështje financiare, për prej kolegëve jo. Po, prej kolegëve jo, sa ajo është një dashni që kam me edhe dita e sodit, edhe unë kreta ata i duaj, i respektoj edhe ata. Një mu e di ata. Por opinioni si opinion, ata që nuk e njofin verkiun, ata edhe flasin me të lifar bindet ju nëve. Unë e kam njerë që ende dita e sodi që ofër 20 vjetë, a 20 vjetë së u bonën, ata thojnë, leti punën e firkiu, a i natën është tupira, ki ditën ndelë në qytetë edhe e shenë në gjami, apo nuk di me... Para që gjume të talje, ajo është jetë, edhe s'ka aty, por edhe ajo është tu shku ka e mira. Edhe ata që së njofin e kanë kuptu që vetë pamja ime mund nuk është, në ashtë të fillim, unë e kam qenë pak i qartë edhe adin se imani, besimi është në pytje dhe sene, por për fatë mirë tani edhe popële ka kuptu në përgjithsi shqiptarë në Macedoni, në Shqipëri, Malizi, këtu në Kosovë. Unë e jëmë shumë i lidhë edhe me Sanxhakun edhe me Bosën. I njohë shumë njerëzë jashtë muzikës. Unë e di që vështirë ka qenë puna e bendit kur vendosa që me hek dorë prej muzikës edhe është pak edhe problem, na kemi jetu si familje,
si band kështu. Jo, i lidhët vetëm muzikë dhe tani këy bende që jetojnë me vite, qëndrojnë me 50-60 vite, por takimet i kanë koncerte, provat kur i bëjnë. Jo, na kemi jetu jashtë muzikës bashkë si një familje. Edhe është një sprastinë e madhe tani. E diune që edhe çka u bokur shkoj për kiju tani, në gjati cili u prek shumë, edhe ai ka mendu që Ferkia kthehet edhe, por të një ka vëllë dhe pëtha, ushtove, bravo, qëndra, burnisht, ashtu ku i esene. Ata vazhdu në punën, disa këngëtar kanë qenë në TNT pas me, jom edhe mendimit dita e sotit kur Bele tani është, cili është edhe djalosh edhe këngëtari mirë e thënë, gjithë që u bëjsha, më skërkoni nga këngëtarët Ferkijun. Që, për moment, ata e kam Belen cili me ngjyrë është aty, o dhe shko. Teknikisht na dalohëm totalisht, por me ngjyrë aty është. Edhe më se, në të jep aji, unë përthuam edhe lapës e me, më se lanë një djalin shtë është. Me e këqyrë adin për, ja, ja, e për shpirtin shtë është. Ti që të është shë vetën, dhe ne të vazhdojmë punën. Jomi mendimi që muzika cila prodohët mërën këta të një 10 vitë e fundit, unë e nështë se kom shprejhje bashkë të amë, po unë përthomë, muzika mu nuk dëgjohet, ma shumë shikohet. Edhe nëse ki nëjë spot, apo nëjë diçka, është okej. Okay. Qëndron një mujë, dy mujë, tre mujë, dhe masa sojnë nuk egzistojnë mua. Për deri sa, unë e kom këngët që lati kemi një qizu viteve të dheta, ata dëgjojnë edhe... Po, pse për menën që sot nuk për dëgjohet muzika veç për shijet? Êshtë fajnë ndoshta të artistat, këngëtarë, të producentat, apo edhe të ndryshimi shijeve të publikut? Na kemi jetu me një televizion. Për fatë keqë, shkaku situatës që shka qenë, edhe me atë televizion ka qenë programi i ngushtë me 2-3 orë, me një radio, po ashtu. Edhe luft ka qenë, edhe për me dalë në radio apo në televizion, për këtu qka mos me bo. Sot nuk di, besoj që me qindra jënë në Kosovën tonë, radio edhe televizionë, edhe unë jom i mendimit që edhe populli u garku, mos me folë mo që tash interneti edhe të li farë platforme, sene, unë jom aty, që aty mo pëndo këtë... Ka ndru gjithë shka. Po, nuk ka mo atë knatësi, me të pa dikush e mu gëzu një foto, ne po më kujtojnë shumë sene, edhe dita e sotit është ato, arma në atë ko, shkoj shumë nuk din deti, edhe ajtë që, pa man zama vetë, ati mu nale me bo një foto e, shto shesh kalion pa ofër të e, ati më, s'ka mu se jënë gji, jënë bo mu... Po, për shabu, nëse, ishtë që krejt publiku në kompa, ose të kishë ardhë edhe prej qeverisë, shtetit, e me, ndoshtë adhe me shumë amaramencet hollave, me u këthy spaku edhe njëherë me mbajt një koncert, a kështë pranu? Të kuptohemi, aje duke me ndu koncert me muzikë, me se... Me kangëve tu, aja. Pas taj qysh, jo. As du me thonë për 1 milion euro. Jo, s'ka, nuk eksistoj mu adin parët, ja, ja, nuk ka shmim, parët se... Në formati kështë pranu, nëse vish kështë ndodh me pranu? Po, une që, une, për moment jom duke përgatit një, kogja një projekt të mire dhe madhë, ku i këndoj këngët e TNT-s, une këmë bo këto ural, baladën kujtimet, e këmë bo esene, që ta shumë tu duke bo Temu Liri, Ljumi që në ndo, ato jënë me TNT, kom duetin me Luan Hajrin, si para disa dite kom. Vo, tani që ta shumë të përgatit, bile brenda javës, shpresoj që do të krymë me agimin e Fisnikve, Gërgurin, ishëm biset bashkë si për përgatitës qyshe që ka me bo, edhe aj e pranoj, aj falendroj shumë. Do me thonë, për pos kongve të reja, edhe një koncert i madhë me kongve të TNT-s, kishë mujtë me ndodhë pa instrumente më apa? Ajo është diçka të po. Do me thonë, këtë formë po, me instrumente qëfar do shumë, nuk kishë pranu, Ferki, asë ja. Ja. Ferki, ne u mundum që sa do pak me prek në pika të ndryshme, jo atë sa duhet, sepse me folë për komplet, ndoshta
fillimisht karrierën, ndryshimin, procedurat. Ja, ato e bëjmë emisionin 1, 2, 3, sepse do të më mbokoni minutaj shumë e gjatë televizive, me qenë se Turkia ka vazhdu që për post në grupë. Do t'ju gëzoj, po thom, do t'ju gëzoj. Grupë edhe numër të madh për të njerëzve, duke interpretu ilahi. Edhe jashtë ilahive shtash, po, po i kongë djeta shtetare, tani jëmë pregatit. Do të shkrihem me agimin, edhe jumë dhe lullet e majt, nuk di a ju kujtot, ato jumë të pregatit. Kam qef me bo, me hapë të sigur të ashtu, da din hapa, mos më ngute, mos me gabu dika, se njeri plak gabonsh. Jo, të me gabuit, vazhdo, edhe në asjela të kongë të bukra për repertoari tënë, shumë të madhë, po dhe një kësisht e kongë të reja, pse jo, do më të përfundojmë bisedën tonë, edhe të temë faimderit shumë që gjete ko me qenë me ne, një knatësi shumë e veçante. Faimderit edhe juve. Përshëndet e juve, por edhe stafit, edhe televizionin njështë të një kom shumë me që atje me ekipën, e dina ta krejtë, edhe i dushëm.